U nisa për në Odes, një qytet i mrekullueshëm buzdetit të zi, një rëfim vete për tjetër herë. Kësaj radhe, kërkojmë shqiptarët e Ukrainës. Në Odes, të tregojnë se ka rreth 5.000 shqiptarë, ardhur kohë pas kohë. Dy rrugë kanë emret e tyre, rruga Shqiptari Madh dhe tjetra Shqiptari Vogël. Tazi, Tujushku, Gjendrani, janë fshatra të banuar nga shqiptarë. Por, më i madhi, është Karakurti. Për të shkuar aty, lë Odesën, kalon kufirin Moldav dhe ynë sërish në Ukrajinë. Në të dalë të fshatit, ata të presin. Në fshat, të tjerë njerës kanë dalë të presin. E ti nuk mund të besosh se ke kaluar dy dete dhe je mes të tuve. Flasin gjuhën tënde dhe të duan. Si e ke emrin? Emri, kështu më dhe, Kështu thonë? Mund mësume Alona. No, të ne o gjaku nuk shtu ujë, na jemi shqiptare. Dume të vinjim, të në mësojnë neve. Fëmijët të përshëndesin Shqip dhe këndojnë. Mësuese e tyre vesh kostumin popullor dhe ju bashkohet vajzave të ansamblit. Lulezu, pushje mal per një herë, kanë zanë fume zbu. Kanë ardhur tanët nga dheu të thamë, dhe për ne është fest. Provojmë bashk verën e re. Pastaj ngrihen dollit për Shqipërinë. Gëzuar, gëzuar. Shëndet kësmet dhe ti mbël gluhi. Edhe? Shumë verë. Edhe ti mbël gluhi. Edhe të mbël gjuhë. Nuk e kam parë kur. Nuk e din ku është më më dheu. Por e duan. Ku është Shqipëria, Katjusha? E ti? E di Shqipërinë? Ku është? Sasha ka të drejtë. Shqipëria është edhe në Karakurtin e ti. Shqipëria është kudo ka shqiptar. Sonte juftoj të njini Shqipërinë e Ukrainës.